Disa persona protestuan sot para ambasadës së Suedisë në Prishtinë në shenjë paknacie për ndarjen e çmimit Nobel për letërsi, autorit austriak Peter Handke, mbështetës i gjenocidit dhe luftrave në ish Jugosllavi të regjimit të Slobodan Miloševićit. Organizatori kësaj proteste, Ben Apolloni, tha se kanë për qëllim përçimin e mesazhit e Akademia Suedeze se është përblyer njeriu që për krahu masakrat ndaj shqiptarëve dhe boshnjakëve. Protesta ka për qëllim që të shprejmë mos pajtimin ton, paknatësin ton, irritimin ton me Akademinë Suedeze që i ka nda Nobel shkrimtarit, njërit prej shkrimtarve më problematik dhe më jo human të kohës ton. Ne vendosëm disa fletat që i ka dizajnu Rezarti. Janë 20 fleta, si shenjë 20 vjetori nga lufta në Kosovë, dhe me thonë nga 99-ta. Kjo definitivisht është një gabim shumë i madhi nga anë Akademisë Suedeze, është përkeqardhje se deri në qëfar nivelli e kanë degradu këtë qmim prestigjios, sepse Nobeli dhjetë që ka ndiku shumë në popularizimin e letërsis, një autor. Apolloni përkrahu peticionin e qytetarve në rrjete sociale të cilet po e kundërshtojnë ndarje në këti qmimi për autorin austriak. Këtë ditë po e kam pa dhe është shumë mirë, do me thënë shumë mirë është që po reagohet ndaj këti qmimi, ndaj këti vlerësimi për një shkrimtarë, si që është Handke, sepse për një ma është shqetsuse, nuk është kjo puna vetëm pse ne kemi qenë viktima direkte të Miloševićit, po kjo është një loj, një nëzitje për ato që thashe dhe më heret, për ato forcat e erta që sot po mundohen me dalë në skenën evropiane, me dominu në skenën evropiane. Organizatorët e protestës dorëzuan një zarf në ambasadën suedeze me imazhe shkatruese të regjimit të Slobodan Miloševićit. Ky zarf përmes ambasadës suedeze do t'i dërgohet Akademisë së Suedisë, e cila e ndau këtë çmim.